収録できません。再生。ガーディアム。ネプリスライムな。Can you prepare a presentation? Secret. Oh. Yeah. What's wrong? What's wrong, sir? Чека. What's them calling you? Шпиция? Я на Шпиция. What's them calling you? Руга, как тут мы на презернию. Да. Джон. Чучка, мы тут. Кош. Në fejimin Skenderin dhe Ismetin kam me u takua rrethke më të kura thurës katë në mes të klinës dhe Gjakovës. Së ditën janë të nëzantum e respekt